Përshëndetje, ja ku jemi sërish në një video tjetër, sërish një challenge. Unë sapo kam dalë nga shtëpia, do ju marr dhe ju me vete dhe të shkojmë të zgjedhim snacks me 1 euro. Kështu që pa humbur kohë, ikim tek makina, marrim makinën dhe shkojmë tek 1 euro si. Marr aq shumë snacks të reja që si kam provuar ndonjëherë dhe me një çmim shumë të mirë, disa ishin dhe më pak se 1 euro, sa mezi po presi të shkoj në shtëpi dhe t'i provoj, kështu që prisni këtu. Un kam bërritur këtu tek shtëpia, por e dini çfarë po mendoj, meqense videot e mia të preferuara janë ato videot që unë xhiroj në makinë, pse jo mos ta bëj këtu këtë challenge, këtë sfidë dhe t'i provojmë këtu të gjitha këto snacks edhe t'i japim not nëse ja vlen ose jo. Un do t'ju zbuloj një nga një se çfarë kam marr, janë të gjitha këtu. Tu kam edhe faturën dhe pa humbur kohë fillojmë. Dua t'ju them që për këtë blerje kam harxuar 11.000 lekë të vjetra, rreth 11 euro afërsisht. Ja, mund t'i shikoni këtu nëse dallojnë. Nuk është nevoja të them për secilën sa ka kushtuar, pa ka shumë ja u tregova dhe atje te dyqani, disa janë 700 lekë të vjetra, disa janë 1500 lekë të vjetra, por më shumë se 1 euro e gjys nuk ka. Pra, rreth këtyre çmimeve e kemi sfidën. E apo pa dashje tani. Atëherë, kemi këto chipsat me pizza që unë nuk i kam provuar ndonjëherë, janë kështu. Ndërkohë këtu te makina bie edhe pak diell dhe është koha shumë e bukur. Okej, si fillim shohim nga afër është kështu. Dhe tani të shohim si do jetë në shije ose më saktë ta ndjejmë shijen. Me çfarë më ngjan? Ngjan me atë shijen e citoseve me pica më duket. Por nuk kanë shumë krip. Ajo që më pëlqen te këto chipsa është që duken shumë të lehtë, nuk janë si ato patatinat që janë me shumë yndyrë, që mund edhe të jenë të dëmshme për shëndetin. Këto janë vegetariane, janë më duket pa gluten dhe me vaj ekstra të virgjër, pra janë këtu të gjitha detajet. Më pëlqej ka që në kanë të shëndetshme. Vazhdojmë tani me diçka tjetër. Dhe Dora më kapi këtë patatinën këtu. Atër, këto janë me piper të zi, janë me vaj ulliri dhe gjithashtu janë edhe me limon. Ja, pra, edhe këto nuk i kam provuar asnjëherë. Aromën, e kanë të lezetshme. Nice. Unë që nuk flas asnjëherë anglisht, çpata që thash nice. Wow. Këto që kanë fantastike, janë pak si të thashta. Ti e pa të iden sikur i ke shtrydhur limon. Këtyre do t'ju jap notën 10 dhe besoj që do t'i blej sërish. Këto, super. Ndërkohë janë dhe këto pa gluten, për ju njerëzit që keni intolerancë ushqimesh që nuk do të ani ato ushqimet me gluten, mund ta keni si ide që këto patatinat janë pa gluten, sepse shumë nga ju aty mbase ka nevojë të ani ushqime pa gluten, dhe ja një ndihmë vogël mund ta ani nga këto patatinat. Dhe ndërkohë këtyre si dhash not, këtyre do t'ju jap notën 8. Nuk janë deri tek 10-a. Këto janë të mira, por jo wow, bile edhe 7 mund t'ja për shijen. Ndërsa këto për shijen notën 10 me yll. Çfarë do na kap Dora tani? Okej, kemi këto patatinat e tjera. Janë tortillas me djath. Edhe këto nuk i kam provuar ndonjëherë. Zakonisht unë ha ato që janë Doritos më duket, pikante, ato janë të preferuara të mia. Edhe këto i ngjajm pak nga forma. E pas kanë aromën jo dhe ajse këndshme, por ti provojmë se dhe në shia. Pjesa që janë krokante më pëlqen shumë. Pjesa e shijes mirë, por ka edhe më mirë. Notën 8. Tani do marr një pije, unë ndërkohë kam edhe ujë këtu, mund të pi pak ujë. Pija që do provoj është kjo, energy drink. Nuk e di si do jetë, ta bëjmë krahasimin për shembull me Red Bullin.
fiksimi im dhe qefi im kur këto pije bën kështu. Krak. Nga era normalisht si një pije energjike. Kjo nuk ishte më shumë se 500 lekë të vjetra, diku aty ishte. Por ja vleka, për 50 cent mirë është. Si shije, për ta pirë 2-3 herë për shembull, se për ta pirë të gjithën ka shumë sheqer, jo. Por me patatina kjo më kombinon, më shijon, kështu që prandaj e mora. Dhe vazhdojmë me diçka tjetër. Të mbaroj me të kripura, pas e me të ëmbla, të shojmë të fërë kemi tjetër të kripur. Këto që janë të ëmbla, sa të bukur e kam paketimet. Ok, vazhdojmë dhe me diçka të fundit që është e kripur dhe pas e vazhdojmë me të ëmblat. Kemi këta kikirikët që janë me lim edhe me spec. Mu duken shumë interesant, nuk i kam provuar ndo njëherë dhe pse jo. Ndërko më lini në komente nëse ju keni provuar diçka nga këto, çfarë ju pëlqen, çfarë s'ju pëlqen, ose nga këto që po provoj unë, çfarë do doni të provoni. Ma lini në komente se kush po ju duke deri tani më e mirë, ose në fund të videos, mbarojni gjithë videon dhe më thoni për kë jeni kurioz nga këto që po provoj unë. Aromën e kam të kikirikut, e ndjej pak atë aromën e specit. Ja, kështu është kikiriku, të shojmë si dhe të brënda. Sa të mira këto, këto ishin dikure 750 lekë të vjetra më duket. Mos ka bëj, nuk e di. Këto po më përqenë shumë. Notë nëndë. Dhe tani pa unë burko me të ëmblat. Kapim këtë kutin këtu. Kemi biskotat me gjalp kikiriku. Ndërko bebushin, rejin e kemi në gjumë, për që unë po përfitoj dhe po gjëroj një video. Duken kështu. Aromën e ka shumë të mirë. Kam goxha shije. Ndërko duat ju them që në qofë se duket keq kjo djeli, duket dora shumë e bardh, të më ndjeni, po s'kam cpe djeli sa po do li këtu dhe unë s'jam nga ana e shoferit që ta leviz makinën. Këto biskotat janë të shishme, por jo wow, notën 7. Në fund do them cilin nga këto snacks më përqeu më shumë dhe cilin më pak. Vazhdoj me këtë paketimin këtu. Këto mu duken shumë të shishme, që nga figura, nuk e di si do jenë. Por janë sponge cake me krem të bardhë. Sa mi që qënë kanë këshu, se kur apë paketimin dhe ngelen ato, më vjen keq pastaj. Duhet jash brënda dite, se s'mund t'i lesh me ditë të apura. Sa arom të mirë. Arom kremi, edhe kjo pjesa e kekut. Është ka që e butë, shikoni. Kjo më pëlqen shumë, me një gotë qumësh në mëngjes do ishte super, brënda ka këtë kremin, shumë shumë të mira. Këtë po e atë gjithën dhe këthejmë pas pak tu. Arova që të jepja notën, nota 11, më pëlqen shumë, 10-10, se 11 nuk ka. Okej, janë këto çokolatat që vajza që shista aty më thaj që sta po kanë ardhur dije ose sot, janë të reja, pra nuk kanë qëndo njërë aty tek një euroshi, kështu që e shojmë bashkë, është çokolat qumshi me gjelpë kakao. Okej, janë me SpongeBob, sa nga ju e kam parë SpongeBobin, unë jam brezi SpongeBobit që shikoja SpongeBob. Janë kështu çokolatina të vogla, nuk janë shumë të mëdhaja, të shojmë si dhe i në shije. Janë dhe mbushura me këtë kremin kështu. Këtë ja u sugjeroj se qënë kanë shumë shumë të shishme. Në ta shumë pak për të shmimi. Këto ishë 1700 lekë të vjetra, pra 1,5 euro. Edhe ka goxha copë branda, ka 10 copë, edhe më pëlqen që mund të ashtë një copë dhe mund të ashtë për shembull ditën tjetër prapë sërish. Notën 10. Nuk e ka të shije në ëmbël të çokoladës që të djek të gryka në momentin që ti përcilesh, kështu që ngele ta shia e mirë e ëmbël dhe do t'ja u sugjeroja dhe ndërko duat ju them, e jam duke xhiruar, duke më shuar këto snacks edhe duat ju them që unë vdes për videot me ushqime, pra nëse ka një njeri që bën më shumë video me ushqime se unë nuk e di ma tregoni, unë kam shumë qef, sidomos këto videot me snacks, këto videot me sfida, me gatime, me prap me ushqime, pra receta gatime, çdo gjë që rrotullohet rreth gatimit, rreth ushqimit, unë kam shumë shumë qef. Dhe vazhdojmë me këto biskota që janë me cereali dhe ajo vajza aty më tha që janë dhe të shëndetshme dhe pëlqejnë shumë. Unë nuk i kisha provuar ndonjëherë, kështu që i shohim si do jenë.
Bie njërë shumë të mirë, këto janë më duket me kiwi, me rrush të thatë, janë pa vaj palme, kjo është gjë shumë e mirë, janë me fibra, ja, kështu janë, më pëlqen ka shumë aroma. Shumë shumë të shijshme, edhe me qënë se janë dhe të shëndetshme, për mëngjes dhe këto me një gotë qumësh ose me pak kos, do shijoni shumë. Që janë të shëndetshme do e merrni notën 9, po për shije, dihet që gjërat shumë të shëndetshme nuk shijojnë shumë, ne na shijojnë këto gjërat që s'bëjnë mirë. Kështu që kjo notën 9. Oh, mëra. Këto biskota notën 9. Tani do ju tregoj se kush më pëlqeu më shumë nga këto snack dhe kush më pak. Atëherë më pak më kanë pëlqyer këto chipsat, sepse ishin si pa shije, si pa krip, edhe pse mund të jenë shumë të shëndetshme që nuk kanë vaj, nuk kanë krip e bla bla bla. Unë po them për pjesën e shijes, nuk më pëlqyen shumë, pra do t'jepja atë notë që i dash në fillim dhe do jepja çmimin e fundit që nuk më pëlqen fare, por për të shëndetshme mund t'i blini sepse bëjnë shumë herë më mirë se sa ato patatinat e tjera që ne na shijojnë shumë. Për më të shijshme jam midis dyve, po duhet të zgjedh vetëm një, kështu që po ja tregoj të dyja dhe do zgjedh një. Kemi këtë patatinën këtu që më pëlqeu super shumë, kemi edhe këto ëmbëlsirat, këto mini keksat, që nuk di ku të jap çmimin, për të kripura po japim patatinës e për të ëmbla kësaj, por nga të dyja nuk i ndaj dot kush fiton, e ëmbla apo e kripura. Më lini koment në qoftë se ju pëlqeni më shumë ëmbëlsirat apo pëlqeni më shumë sneksat e kripur. Unë personalisht nuk jam shumë tek ëmbëlsirat, në jetën e përditshme më pëlqejnë më shumë gjërat e kripura, edhe në shtatzani madje më shumë të kripurat më pëlqejnë, shumë rrallë mund të haja të ëmbla. Jo se nuk më bëjnë mirë, po thjesht nuk më pëlqejnë shumë. Por këto me të vërtet që ishin fantastike, por unë do shkoj me këto. Kjo pra merë çmimin e parë për sneksin më të mirë tek 1 euro, dhe kjo merë çmimin e dytë. Këto të dyja ja u super sugjeroj, po dhe ato çokoladat që ishin me SpongeBob ishin super. Kjo pra ishte video për ditën e sotme, nuk e di si u zhdukur, unë po kënaqem pa fund sepse kisha kohë pa dalë të bëja një video në makinë, të xhiroja kështu në supermarket, kështu që unë e shijova pa fund, shpresoj se ta keni shijuar dhe ju. Unë vazhdoj të jem ajo e jona siç i bëja videot në fillim, kështu do vazhdojmë edhe në vazhdim, sepse unë nuk ndryshoj dot dhe nuk ka të bëj se kam një babe apo kam dy apo kam tre. Lloji i videove që bëj unë është lloji i videove që mua më pëlqen dhe më bën më të lumtur, më bën të ndjehem më mirë kur xhiroj këto video. Kështu që më lini dhe ju një koment nëse ju pëlqen këto lloj videosh, gjithashtu më bëni një koment çfarë të doni ju sepse unë i lexoj të gjitha dhe më motivoni për të bërë video të tjera. Mos harroni të bëni like video, surprizë në komente dhe bashkë do të shihemi në videon e radhës. Paçim, ju dua shumë të gjithëve.